dje u luajt një tjetër akt i shëmtuar i tentativës mazhorancës për të azgjësuar opozitën në parlament. Me një urdhër të palishëm, duke i mohuar edhe të drejtën e protestës paqësore në sallën e seancave plenare deputetëve të opozitës, i u përjashtuan në mënyrë të palishme 19 deputetë opozitarë pa kryer asnjë shkelje të rregullores. Po përveç tyre, dje, Edi Rama kishte urdhëruar forcat e sigurisë për të penguar edhe deputetët e tjerë opozitarë, rreth 40 deputetë, që të futeshin në sallën e seancave plenare. Për rreth 45 minuta, deputetët e opozitës nuk u lejuan të futen në sallën e seancave plenare. Në një akt të pa precedent, kryetarja e kuvendit Lindita Nikolli nisi seancën plenare në sallën bosh, në njërin krah, pa asnjë deputet të opozitës, duke dalë kështu zbuluar në planin e saj, dhe në fakt në planin e mazhorancës, për të çuar opozitën në parlament. I kapur në korrupsion madhor, tashmë i akuzuar drejt për drejt, për aferat e rënda korruptive, edhe nga krahu i tij djath, ish zëvendës kryeministri Arben Ahmetaj, Edi Rama po tenton të mbijetoj përmes një shteti policor, ushtarak, që në sytë të gjithë botës nuk e ka problem të shtojë veprimet e kundralishme kundër opozitës, kundër popullit opozitar, kundër përfaqësuesve të popullit opozitar në kuvendin e Shqipërisë. Kështu kuvendi po degradon dita ditës në një institucion pa rregulla, në një institucion personal të Edi Ramës, duke hedhur në erë parimin kushtetues të kontrollit dhe balancës mes pushteteve. Opozita ka dashur dhe dëshiron një kuvend tërësisht funksional. Ky ka qenë dhe mbetet objektivi im. Kjo është arsyeja për cilën për më shumë se 3 muajsh protestojmë në kuvendin e Shqipërisë. Një kuvend ku respektohen për ato që përfaqësojnë deputetët e opozitës dhe deputetët e mazhorancës. Në një kuvend ku opozita nuk pengohet të ushtrojë funksionet e saj në një shoqëri demokratike, në një parlament që lejon të ushtrojë përgjegjësinë e tij të kontrollit ndaj ekzekutivit, në një parlament ku shqiptarëve nuk i thuhet dot që 8 deputet janë më shumë apo vlejnë më shumë se 50 deputet të tjerë të opozitës. Nëse Edi Rama ka marrë vendim të azgjësojë opozitën në parlament dhe jashtë saj, jam sot tu për t'i kujtuar që do t'na ketë përballë. Nëse Edi Rama ka marrë vendimin për të azgjësuar shtetin dhe mënyrën e funksionimit të rregullt të institucioneve kushtetuese, jam sot tu për t'i kujtuar se do t'na ketë përballë. Kur arroganca e pushtetit shtohet, edhe rezistenca e çdo njeriu të lirë duhet të shtohet. Kush mendon se arroganca dhe veprimet e kundralishme zgjidhen me fjalë, e ka gabim. Ne nuk bëjmë betejë për veten tonë. Bëjmë betejë për qytetarët, bëjmë betejë për parimet që duhet udhëheqin një vend demokratik. Kuvendi ka degraduar deri në pikën ku fut në xhep edhe vendimet e gjykatës kushtetuese. Ato pak vendime që në fakt kanë bërë drejtësi, sepse në shumicën e rasteve gjykata kushtetuese i është shmangur përgjegjësisë për garantuar në mënyrë përpikt kushtetutën e vendit. Ish përfill, i injoron, nuk i zbaton vendimet e gjykatës kushtetuese. Për një viti, ju jeni dëshmitar se si me urdhër personal të Edi Ramës, kryetarja e kuvendit, në shpërdorim të pastër të detyrës, pengon ekzekutimin e vendimit gjykatës kushtetuese për mandatin e ish ministres bashkëpunëtores ngushtë Edi Ramës, Olta Gjatshka. Dëgjova dje kryetaren e gjykatës kushtetuese që e konsideronte këtë të paimagjinueshme. Në fakt, për një regjim kriminal dhe të korruptuar, kjo është tërësisht e imagjinueshme. Kur antarët e gjykatës kushtetuese i thret në raportim drejtoresha e kabinetit Edi Ramës Vali Bishga, siç ndodhi në vendimin e fundit të marrëveshjes me Italinë, sigurisht që autoriteti i gjyqtarëve kushtetues nuk shkon më shumë se sa vartës të Edi Ramës.
e në këtë kuptim, detyra jonë si opozitar është të mbrojmë kushtetutën e Republikës Shqipërisë, të mbrojmë funksionimin normal dhe demokratik të institucioneve dhe sigurisht të mos i nënshtrohemi arrogancës dhe veprimeve të kundralishme të regjimit të Edi Ramës. I hapur për pyetje. Së pari, përpara se të shkojmë në votimin e ligjeve konsensuale, ku amnistia sigurisht ka qenë një tillë në një traditë gjatë parlamentare, parlamenti do duhet i kthehet normalitetit dhe funksionimit normal të tij. Dhe kjo po pengohet nga arroganca dhe refuzimi që majoranca bën ndaj kërkesave legjitime të opozitës. Absolutisht në parim, ne e mbështesim amnistin penale, e përsëris ka qenë një tradit e gjatë e kuvendit, ku majoranca dhe opozita kanë votuar në mënyrë konsensuale amnistin, mirë po, përpara se të shkojmë në këtë fazë, pra bëjmë në mënyrë të rrem një konsensus të rrem, do duhet t'i kthehemi shinave të kushtetutës dhe të rregullores. Bëja funksionale Komisionit Reformës Zgjedhore është një kërkesë legjitime e rreth 50 deputetëve të opozitës. Ngritja e komisioneve hetimore është funksion kushtetues i kuvendit që do duhet lejohet të ushtrohet. Unë e kuptoj arsyen pse Edi Rama nuk lejon kontrollin parlamentar ndaj ekzekutivit, mirë po, ne jemi të vendosur për t'i shëndruar strikt asaj përgjegjësie që na ka ngarkuar kushtetuta dhe që na njeh rregulloria e parlamentit. Sa herë në zhvëranca i bëhet kjo pyetje për komisionin hetimor, pa të përfaqësuar sa i bëhet edhe i kërkon opozitës të rikompozojë edhe një herë objektin e hetimit dhe të dorëzojë edhe një herë kërkesa. Do të bëni këtë gjë dhe të menduar ta çoni ligjin për komisionin hetimor në gjykatë? Po e nis nga e dyta, po ligjin për komisionet hetimore do ta çojmë në gjykatën kushtetuese, edhe pse për fat keq më duhet ta ripërsëris. Gjykata kushtetuese dita ditës po e humb autoritetin si garant i kushtetutës. Vendimi i fundit sa i takon marrëveshjes me Italinë, po mbi gjitha ignorimi i një kërkese ligjore për të marrë një opinion pranë gjykatës europiane për drejtat e njeriut, tregon degradimin e autoritetit të gjykatës kushtetuese. Megjithatë, ne do t'i drejtohemi, do ta ndjekim këtë rrugë institucionale, pra do ta çojmë ligjin në gjykatën kushtetuese. Sa i takon ripërsëritjes së kërkesave, s'pari vë shumë në dyshim autoritetin e zotit Çuçi, nëse ai flet apo jo në emër të majorancës, dhe s'dyti, pra nëse ka autoritet për t'ju imponuar Edi Ramës, sa i takon funksionimit normal të parlamentit. Dhe e dyta që duat në nënvizoj është pa tjetër, ne kemi qënë të gatshëm për dialoguar sa i takon komisioneve hetimore, sa po majoranca të ketë një qëndrim konkret dhe me shkrim mbi kërkesat tona, se nuk kemi një arsye ende legjitime pse janë refuzuar kërkesat tona për komision hetimor, absolutisht jemi të gatshëm për ta shqyrtuar. Por deri tani jemi në kuadrin e fjalëve, edhe për faktin se kolegu Çuçi nuk ka autoritet mbi grupin parlamentar të Partisë Socialiste. Grupi drejtohet, komandohet vetëm nga interesi personal i Edi Ramës. Nëse do të bëhet reforma, pra majoranca e Ramës do të shkojë të bëjë reformë, duke marrë vetëm mundet e mirë deputetëve të grupimit bashkë, nëse jo, çfarë do të bëni ju? Unë nuk dua të imagjinoj që në një vend kandidat për mbashkimin Europian, ku zgjedhjet e lira dhe ndershme janë një nga kriteret kyçe të avancimit Shqipërisë në rrugën e saj drejt bashkimit Europian, ne në vitin 2024 do të kemi një reformë zgjedhore jo konsensuale dhe jo gjithëpërfshirëse. Vullneti i deputetëve të opozitës është i qartë. Ne kemi interes madhor për të dhënë Shqipërisë një reformë kuptim plot zgjedhore, pra jo një reformë ku
ku po themi anashkalohen problematikat kryesore që ka evidentuar në dy palë zgjedhje edhe vëzhgusit e OSBE Odirit, mirë po që të kemi mundësin për të dhënë kontributin ton dhe për të dhënë Shqipëris një reform kuptim plot zgjedhore, do duhet lejohemi të marim pjesë në komisionin e reformës zgjedhore. Një tradit parlamentare që Edi Rama e ka shfrytzuar ku a qenë në opozit, mirë po nga 2013 e ka zgjedhur si mekanizëm parlamentar për të kryer një reform të vërtet zgjedhore. Besoj jemi dëshmitar që nga 2013 ku Edi Rama, Partia Socialiste, qeverisë vendin dhe është majorancë në kuvend, nuk ka patur asnjë reform konsensuale zgjedhore. Çka tregon edhe panikun që ka Edi Rama nga zgjedhjet e lira dhe të ndershme. A ka mekanizma ligjor që ju do të ndihmoni, që do të ndihmoni për shembull nga deputetët që nuk kanë të përjashtuar, por që tregon nga garën e publikut, pasi këto deputetë kanë tradit edhe në parlamentet legjislatuar të ardhshëm, ku kryetarët nuk kanë rrokshë, asi deputetët nuk janë parlamentar, një precedent i rrezikshëm vakasja ligjore që ju do të ndihmoni për ta penguar këtë situatë. Absolutisht veprimi i djeshëm ishte në kushtet e një kryes në vepre penale, të shpërdorimit detyrës, duke mos lejuar deputetët opozitës, cilët nuk kishin asnjë pengesë, edhe 19 kolegët që janë përjashtuar, nuk kanë kryer asnjë shkelje të rregullores. E drejta për të protestuar pajisisht garantohet qoftë në sallën e kuvendit, dhe mund të shikoni parlamentet më demokratike në botë, fjala vjen seancat e parlamentit britanik, ku e drejta e protestës pajisore të deputetëve është e garantuar nga kushtetuta dhe nuk mund të përjashtosh deputetët vetëm se mbajnë një pankartë në duar dhe shprehin pakënaqësinë e tyre në ushtrim të asaj të drejte që i njeh kushtetuta. Po përveç 9 deputetëve që ishin të përjashtuar dhe që po themi formalisht kishin një pengesë për të futur në sallën e seancave plenare, edhe pse një pengesë e palishme, dje u penguan të gjithë deputetët e opozitës që të merrnin pjesë në seancën plenare, duke nisë nga nën kryetari i kuvendit, te kryetari i grupit parlamentar dhe çdo deputet tjetër i opozitës. Te kryetari i kuvendit, sikur të mos kishte ndodhur asgjë, edhe pse është telefonuar nga disa kolegë të partive aleate për t'i mundësuar hyrjen e tyre në sallën e seancave plenare, nisë seancën me gjysmën e sallës bosh pa asnjë deputet të opozitës, duke marrë kështu edhe autorsinë e kryerjes së asaj vepre penale. Dhe unë dua të njoftoj që po grupi parlamentar i Partisë Demokratike do të depozitoj kallëzim penal për shpërdorim detyre ndaj kryetares së kuvendit, dhe cili do të jetë autoriteti që ka shkelur ligjin duke penguar deputetët e opozitës të futen në sallën e seancave plenare. Unë do t'i bashkohem, janë bashkuar çdo proteste qytetare, pra ku ka opozitar dhe qytetar që protestojnë, Gazmend Bardhi do t'i bashkohet. Sa i takon vizitës time në Shtetet Bashkuara të Amerikës, e kam bërë qartë dhe dua ta përsëris, Shtetet Bashkuara të Amerikës janë aleati kyç i Shqipërisë, kanë qenë kranesh në situatat dhe momentet më të vështira për kombin shqiptar, partneriteti me Shtetet Bashkuara të Amerikës është gjithashtu strategjik dhe kyç për Partinë Demokratike dhe për grupin parlamentar të Partisë Demokratike. Vizita zyrtare në Shtetet Bashkuara të Amerikës sigurisht kanë patur takimin që ju përmendni në departamentin e shtetit, dua ta falenderoj për mundësinë dhe kohën të dërguar në posaçëm për Ballkanin Perëndimor, zëvendës ndihmës sekretarin e shtetit zotin Escobar,
për pritjen, si kundër kam patur takime në Kongres dhe në, në Senat, nuk dua të ndataroj vizitën time me zhvillimet e brendshme në Partinë Demokratike apo në, në Shqipëri. Dua qartësisht të ri pohoj ato që unë kam ndjesin, që Shtetet Bashkuara të Amerikës mbështesin Shqipërinë, mbështesin zhvillimin demokratik të Shqipërisë. Nuk kanë aleancë me asnjë individ, nuk mbështesin asnjë individ, sigurisht nuk mbështesin asnjë parti politike. Mbështesin Shqipërinë dhe mbështesin rrugtimin evropian të Shqipërisë. Një parti unë bashkuat në parlament, dhe unë bashkuat në protest, a është lider i bashkimit, në politikë bashkimit të në Berisha të Lidahari? Ne bashkohemi rreth ideve, rreth gjërave që na bëjnë bashkë, që është beteja jonë kundër Edi Ramës, dhe nuk bashkohemi rreth individve. Nuk ka patur dhe nuk ka përpasur kur, po themi, bashkim rreth individve konkret. Ka bashkim rreth ideve, ka bashkim rreth gjërave që na bëjnë bashkë, ka bashkim rreth asaj që ne duam t'i ofrojmë Shqipërisë. Dhe unë respektoj, vullnetin edhe, po themi, angazhimin e çdo antarit të Partisë Demokratike për çfarë do lloj mendimi që ai ka për zhvillimet brenda Partisë Demokratike. Fal njohjes apo respektit që kam për mendimin e çdo antari, kam qenë dhe mbetem i vendosur për të bërë gjithçka që Partia Demokratike dhe opozita të jetë e bashkuar. Keq përdorimi gjatyre dy viteve që Edi Rama i ka bërë konfliktit të brendshëm në Partinë Demokratike dhe në opozitë, nuk ka sjell pasoja vetëm për PD-n dhe opozitën, unë gjykoj që ka sjell pasoja për Shqipërinë. Dhe ne, si përfaqësues qytetarëve, kemi për detyrë të bëjmë gjithçka që Shqipëria të jetë një vend më i mirë dhe jo të jetë një vend ku, po themi, opozita nuk lejohet apo pa mundësohet të ushtrojë misionin e saj në shoqëri demokratike. Në ditën e jetën e seancën në radhës, mund gjeni përbas situatës që asnjë prej deputetëve të opozitës ose deputetëve antra në grupit parlamentar që ju drejtoni, të mos ketë mundësi ose që jeni përjashtuar nga sekretariati i etikës. Keni menduar ndonjë skenar se si do të silleni në kushtet kur në ditën e ndjeshme majorancën socialiste i dha prova që mund të vijojë punimet e guvernit edhe pa praninë e kësaj pjese të opozitës që në parlament drejtohet nga ju. Në ngujimi që e kemi përdorur gjatë fundit të vitit shkuar, por në këto 3 apo 4 muaj s'kemi parë ndonjë akt konkret për dhe tani nga prakadanë të zhurmuesit apo nga përmbysja e karrierës tek postat e panelëve. Së pari nuk besoj që majoranca ka dhënë dje provën që dëshiron një kuvend pa opozit. Ka kohë që Edi Rama dhe majoranca japi mesazhin e qartë që kërkojnë azgjësimin e opozitës. Dhe kjo është arsyeja për cilën ne protestojmë, dhe kjo është arsyeja për cilën kemi qëndruar gjatë gjithë kësaj periudhe në një aksion për të pamundësuar një normalitet të rrënjë në kuvendin e Shqipërisë. Ne duam kuvendin funksional, absolutisht është interesi jonë që kuvendi të jetë funksional, por ky funksionalitet nuk duhet të jetë i rrënjë. Që ne të shkojmë atje dhe të bëjmë sikur gjithçka është në rregull, ku në fakt asgjë nuk është në rregull. Sa i takon përjashtimeve, nuk ka kryer askush asnjë shkelje. Shkeljen e ka kryer kryetaria e kuvendit dhe majoranca që pengojnë deputetëve opozitës të futen lirisht në sallën e seancave plenare. Të grisen nga kostumi dhe këmisha apo të kapërcejnë mbi kokat e punojësve të Gardës Republikës për të hyrë në vendin e tyre të punës, në salën e seancave plenare. Që shtu nëse do duhet ketë ndëshkim dhe mas disiplinore, do duhet merret ndaj atyre që penguan deputetët e opozitës të futen në salë. Pastaj për veprime arbitrare, antikushtetuese, dhe që thellojnë edhe më shumë krizën, pa diskutim ky është skenari i Edi Ramës, mund ta vijojnë, mund vijojnë me përjashtime, mund vijojnë me burgosje deputetëve të opozitës, mund vijojnë me internime të deputetëve të opozitës, detyra jonë është të qëndrojmë përballë me regjimin dhe të bëjmë ballë kësaj situate. Kjo është detyra jonë.
kjo është detyra jon, pa diskutim që kemi diskutuar dhe vijojmë diskutojmë se ku është momenti i duhur për të përshkazuar aksionin ton, kemi dashur t'japim mesazhin që ne e dëshirojmë funksional kuvendin dhe t'i thrasim arsyes deputetëve të majorancës dhe majorancës për të reflektuar mbi sjelljen e saj ndaj opozitës në parlament. I kemi dhënë shansin dhe kohën e mjaftueshme që kjo të ndodhë, po japim shansin dhe kohën e mjaftueshme që edhe në ditën vijim të ketë reflektim nga ana e tyre, sepse nuk mundet që një vend që aspiron bëhet antar i bashkimit evropian të ketë një parlament ku komandohet nga vullneti i një individi që në fakt do duhet jetë subjekt kontroli nga parlamentarët, që është kreu i ekzekutivit. Që në muajnë gjithore, në kemë ashtuar të reakcionit kuaj opozitarë, dhe nga nga një presansat, teme një kërste, teme të blokonën, por një gjithë kajlonë. Pra, pëse në përshkoni të drejtë saj situatet, një pjesë të vëtetë një janë dashë? Kësë pari nuk ka asë një penges nga asë një drejtues i grupit parlamentar apo grupimit për përshkazuar aksionin tonë në ngujim apo në grev urie, si që a shpjegova edhe kolegu, i kemi dhënë kohën dhe shancin majorancës të reflektorit, dhe sigurisht nëse nuk do të ketë reflektim dhe do të vijohet me të sjedhje arrogante në kundërshtim me kushtetutën, kundërshtim me regulorin e kuvendit, në një situatë ku nuk zbatohen vendimet e gjykatës kushtetuse me gjithë problemet që mund ketë gjykata kushtetuse, sigurisht do të shkohet edhe në rrugët që ju përmendni në kohën e duhur, në momentin e duhur. Pashmë që është bërë konkret dhe i farmyre dhe bashkimi i grupit të PD-s, i partiz demokratike, po verifikoni ju që në javë të të muaj ndihim të gjeni një eur që në cilin do të shkone për të kërkuar besimin shqiptarë? Pa diskutim që kemi punuar dhe po punojmë për një projekt politik të përbashkët dhe fitues. Kur të ketë zhvillime në raport, unë nuk besoj që projekti politik fitues lidhet vetëm me një emër, ne do duhet kemi një ekip dhe do duhet kemi një alternativë që besohet nga qytetarët shqiptarë. Unë nuk thash asgjë nga këto, po t'i lejoj... Edhe një pyetje, a e njëtë një si lider... E dhash përgjigje këto. Për këto e dhash përgjigje. Po jo. Po e dhash përgjigje për këto. Oke. Atere, a keni një dhe më të qartë, a mund nga që të boni formullën që dhe në të më të qartë, më të kërpueshëm, se si ndo shmirja, bashkimi, rrugë të kuaj, pra që rrugjekin dhe në të rrugjit e me gjimit në një formacion politik. A ka një formullën? Si shkrijeni në basë, si bashkojeni, si dritohet të burtim në formacion politik? Ajo që ne na bëm bashkë gjithve është e keqja që ka kushtuar vendin dhe që ka një emër konkret dhe që quhet Edi Rama. Për ballë Edi Ramës jemi gjithë bashkë, kemi qënë gjithë bashkë në grupin parlamentar, do t'jemi gjithë bashkë në partinë demokratike, do t'jemi gjithë bashkë në teren, bashkë me qytetarët, me mbështetës e partisë demokratike, me mbështetës dhe opozitës, por sigurisht edhe me qytetarët e paknaqur nga qeverisja e korruptuar dhe kriminale e Edi Ramës. Pastaj formulat janë teknikalitete që nuk hynë tek vendimarrja ime politike. Pa me rak, ne kemi edhe logo dhe do të futemi në zgjedhje dhe nëse
me marrin besimin e shumicës shqiptarve dhe do duhet ta marrin besimin e shumicës shqiptarve, do të jemi dhe fitues. Unë nuk po përsëris të njëjtën përgjigje, riktheuni në kohë dhe kam të njëjtën përgjigje. Mbledhja e radhës është për 2 minuta në sallën e grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Faleminderit.